Përshëndetje të gjithëve, rikthehemi bashkë me lajmet këtu në News24. Gjykata e Krujës është duke dhënë masën e sigurisë për 5 persona të arrestuar në Nikël disa ditë më parë. Gjyqtarja Ankelejda Hoxha ka dhënë masë arrest me burg për 2 nga të akuzuarit, Ylli Çangu dhe Valter Bami, ndërkohë që pritet vendimi edhe për Lutfi dhe Marklen Hakën, si dhe Skënder Lezën. E ftuar në emisionin kjo javë, gazetarja e News24 Klodiana Lala tha se operacioni është dekonspiruar, prandaj edhe policia gjeti shumë pak prova. Durim Bami, një prej të shoqëruarve që u la i lirë, kishte qenë në dieni të operacionit dhe kishte pastruar banesën. Operacioni në Nikël të Krujës i ndodhur disa ditë më parë ku arrestuan për armbajtje pa leje 5 persona mund të jetë dekonspiruar. Kështu deklaroi gazetarja Klodiana Lala në emisionin kjo javë. Sipas saj, megjithse pretendohet se për të arrestuarit prokuroria ka kryer për disa muaj përgjime, në banesat e tyre u gjetën shumë pak prova. Zërat flasin dhe burimet caktuara flasin që operacioni të paktën në rastin e Niklës është dekonspiruar. Por fakti që shtëpitë e elementeve kriminale nuk kanë patur asnjë lloj sendi të ndaluar dhe përkundrazi janë shfaqur të qetë në momentin e arrestimit dhe më pas unë kam kontaktuar me avokatët e tyre, si me avokatin e Durim Bamit, ashtu edhe me avokatët e personave të tjerë dhe me avokatin e Valter Bamit apo të Ylli Çangut, më rezulton fakti që kanë qenë mjaft të qetë në përballjen me policinë, çka me sa duket për ta ishte i pritshëm një aksion. Sipas burimeve të gazetares Durim Bami, ishte në dieni të operacionit dhe kishte pastruar banesën nga çdo send i palishëm. Njëri nga oficerët që ka qenë në aksion më ka rrëfyer faktin që kur kanë trokitur në shtëpinë e Durim Bamit ishte karakteristike që shtëpia ishte e gjitha e pastër, nuk kishte lëvizur qofte edhe një batanie në gjithë ambientet e banesës së tij, ishte e rregullt. Nuk bëri asnjë reagim, ishte i gatshëm të shoqëronte forcat e policisë pa patur qofte edhe shqetësimin më të vogël, madje ka qenë shumë i hapur për të vijuar kontrolli. Lala foli edhe për operacionin në Lushnjë, ku i plagosur mbeti një 77 vjeçar, referuar ankesave të shumë banorëve. Ajo tha se në këto kontrolle policia nuk po tregohet profesionale. Lala tregoi në emision telefonatën e Sajmir Taullait, i njohur si kundërshtari Aldo Bares, i cili pretendon se policia i mësy në banesë sa herë që në zonë ndodh një ngjarje kriminale. Mua më telefonoi ditën e sotme Sajmir Taullai, i cili thoshte që policia ka ardhur her pas here të kontrollojë në shtëpinë time, sa herë ndodh një krim në qytetin e Lushnjës apo në rrethina, një ndër familje që troket është edhe familja Taullai. Ai ishte i shqetësuar për faktin që sa herë që ndodhi një ngjarje kriminale, shpeshherë trokitet në shtëpinë e tij. Pa dashur të bëj avokatin e zotërisë në fjalë, dua të them që policia përpara se të ndërhyjë në operacione të caktuara duhet marrë informacion të detajuar. Klodiana Lala u tregua skeptike dhe për operacionet forca e ligjit, duke thënë se deri më tani ato nuk po japin rezultatin e pritshëm. Negociatat mes kryetarit të Partisë Demokratike dhe shpëtimit Drizit pritet të zhvillohen sot. Në emisionin kjo javë në News24, kreu i PD-s lajmëroi takimin me Bashën, ndërsa deklaroi se nuk e ka problem të qëndrojë në të njëjtin front me Evangel Dulen. Idrizi tha se PD-ju betejën politike nuk e ka me PBD-n, por me kryeministin Edi Rama, i cili ka tradhtuar kauzën Çama. Kreu i PD-s Shpëtimi Drizi ka folur për largimin nga majoranca si edhe kalimin në opozit me Partinë Demokratike. Ftuar në emisionin kjo javë në News24, Drizi gjithsesi sqaron se asnjëherë nuk kanë qenë në majorancë dhe se tani është bërë vetëm kalimi zyrtar në opozit. Në gjatë gjithë kohë që qenë në opozit, unë nuk e di kush ka qenë në majorancë nga PD-ja dhe ne kemi vendosur që nga opozita në opozitë që kemi qenë të bashkojmë me opozitën zyrtare. Idrizi akuzon se 76.000 votat e PD-s janë zgjedhur nga kjo majorancë gjatë zgjedhjeve, ndërkohë që tani kanë ikur në drejtim të paditur. Sipas tij, çështja Çame është lënë jashtë diskutimeve mes Greqisë dhe Shqipërisë. Ndërkohë që ne pritshim që të gjejë zgjidhje për të avanconim në zgjidhjen e çështjes Çame, ne papritur u ndodhi që çështja Çame s'ishte më në program dhe duhet të diskutohej emri i Çamërisë. Për te kësaj, si ka mundësi, ne kemi qenë partner shumë rrallë dhe luajal, ne kemi mbështet edhe Zotin Bushati, si ka mundësi që, dhe nuk ka shpjegim tjetër, se si Zoti Bushati nuk dënjon të takoj as Partinë për Disinitim dhe Unitet. Kreu i PD-s tregon se deputetët që tashmë janë me majorancën nuk e kanë ditur as emrin Çamëri. Ai pranon se edhe ai vet ka gabuar dhe këtë e shet tek mos kontrolli i emrave në lista, duke shtuar se nuk besonin se do të merrte aq deputet në zgjedhje.
Referuar takimit të Dules me Bashën dhe deklaratave të tij, Idrizi shprehet se nuk e ka problem që në koalicionin e opozitës është edhe PBD-një, duke fokusuar vëmendjen vetëm tek marrëveshja me Partinë Demokratike. Shihni problem PBD-njën? Unë e dëgjova zotin Dule dje, me thonë nuk e mora vesh tamam se çfarë. Ne nuk kemi asnjë problem me kauzat e partisë Dules. Çfarë kupton? Çfarë vendimi mund të ketë zoti Dule? Mund të ketë vendim më pasçëm të largimit të tij? E para, po ju them që ai është vendimi i tij dhe mua nuk e kam fare vëmendje se çfarë thot zoti Dule. Nuk e di çfarë punë ka Dulja kur ne merremi me Greqinë. Për drejtë e njeriut, padyshim që ne jemi plotësisht dakord të dyja palët. Por, e vetëm gjë që mund të them sot, edhe mund t'ja them zotit Dule, është mos u merakos zotit Dule, sepse interesat e Greqisë sot në Shqipëri i mbron shumë më mirë dhe shumë më fort se ka mundësi kryeministri Rama. Takimi mes Idrizit dhe kreut Partisë Demokratike Lulzim Basha do të zhvillohet të dielën paradite. 77 vjeçari Haxhilika, i cili u plagos mëngjesin e së premtes gjatë kohës kur policia rrethoi banesën e tij në Remas të Lushnjës, rrëfen ngjarjen për News24. Ai mohon të ketë patur armë në çastin e plagosjes, ndërsa djemtë e tij sigurojnë se nuk kanë asnjë njohje me personat e kërkuar. Një e afërme e familjes tregon se gjatë kontrolleve policia ka ushtruar dhunë mbi banorët e fshatit. Nga shtrati i spitalit të traumës, i moshuari Haxhilika nga Remas i Lushnjës, i cili u plagos gjatë një aksioni blistër Eneas, rrëfen momentet kur policia rrethoi shtëpinë e tij. Ai mohon të ketë prekur armë me dorë kur plumbi e zuri në kokë, ndërsa kursesi nuk pranon të ketë strehuar ndonjëherë persona të kërkuar për vrasje. Djova një zhurmë. Ati ishte policia. Unë ishte duke veshur pavallonat. Edhe më qelloi policia. Keni armë ju zoti Haxhi? Po, kam. A i njihni shtetasit Lart Haxhiu dhe Orgest Bilbili? Asnjë nava. Nuk e njoh. Të shqetësuar për shëndetin e babait, dy vëllezrit Martini dhe Alberti kanë mbërritur në spital menjëherë sapo janë lënë të lirë nga policia. Martini tregon momentin e plagosjes së babait 77 vjeçar dhe frikën që pati për t'ju dorëzuar policisë. Sa të djova një zhumë të mërshme jashtë, të zbres poshtë dhe vete këdo me prindërve, se prindët fjanë në katin e parë. Je mama në dritare dhe baba ishtin duke vesh pantalonat. Sa mbyll derën unë, qëllojnë baban. Në moment unë kam lajthitur. Dhe nuk dija të di se pastaj ndjova thirrjet Renea policia. Të tronditur nga ngjarja, dy vëllezrit kërkojnë që shteti t'ju jap shpjegime se përse policia u rrethoi shtëpinë dhe ju qelloi babain. Të dy mohojnë të kenë njohje me të shumë kërkuarit e policisë. Unë duhet tani të di të du drejtën, pse policia na terrorizojnë në atë orë? Pse? Pse na akuzojnë kot? Ku shpjegimet të maj, si që thonë ata, dy që paskin vrarë, paskin prej kriminal, gjallë t'ja vesh plumit. Keni marrëdhënie me ta dy që kërkohen? I thash jo. As i njohin fare, as kemi marrëdhënie, as e kemi strehuar. Po si njohin fare. Edhe Filelika hedh akuzat të rënda ndaj policisë se ka ushtruar dhunë ndaj personave të pafajshëm, ndërsa bën apel për drejtësi. Të dalin fajtorët përpara drejtësisë, të dalin ata që kanë terrorizuar një lagje të tërë, janë rrahur burra nga 50 vjeç, 60 vjeç. Policia zbarkoi të premten në mëngjes në fshatin Remas në përpjekje për të arrestuar Lart Haxhiun e Orgest Bilbilin, të dyshuar si autor të masakrës së 11 tetori 2017 në Lushnjë, ku 2 persona u vranë dhe një tjetër mbeti i plagosur. Shënjestra e atentatit ishte Gjulio Shkurti, nipi i kreut të bandës së Lushnjës Aldovare. News24 ishte në shtëpinë e Haxhilikës në Remas të Lushnjës, ku familjarët janë ende të traumatizuar nga ngjarja e së premtes. Gruaja e të moshuarit Trufelika thotë se të dy dolën në dritare pasi dëgjuan zhurmë kur ndodhi plagosja e 77 vjeçarit. Familjarët kërkojnë drejtësi për ngjarjen, ata u vizituan nga deputetët demokrat Ervin Staljani dhe Muslim Murizi. Bashkëshortja e Haxhilikës nuk diente të thotë se kush e plagosi 77 vjeçarin mëngjesin e së premtes. Ajo tregon se të shtonat me armë dhe kontrolli i policisë në banesën e familjes Lika në fshatin Remas të Lushnjës shkaktoi panik tek banorët. Rufelika kujton se ishte në gjumë me bashkëshortin Haxhilika kur dëgjuan zhurmat. Ishte ky momenti kur tentuan të dilnin në dritare për të parë se ç'po ndodhte përtej banesës së tyre, por sapo hapën grilën një plumb goditi Haxhilikën në kokë duke e lënë atë të plagosur.
Në moment që t'ju zhurmët, ultëm të ty, aty pastaj të haja grila që ishe ngritur, të goditur. Goditi borën, komplet, këshu. E unë afët isha, po, su isha mja, nuk më dëmtoj. Kaq të neve, kaq të unë, që kem pazararit, punë tonë. Nuk ishim nga ata që ishim nga biqare dhe unë matisi që në kapur tjerë. Antarët e familjes Lika mohojnë të kenë lidhje me antarët e grupit të cilët ishin në kërkim nga policia dhe apelojnë të zbardhet në ngjarja. Sipas tyre në banesë nuk ishte asnjë njeri të fshehur. Bëjmë thirrje shtetit të sqarohet sakt ky lloj muhabeti që na ka futur dhe me garramete të tjera më të mëdha, që ne nuk kemi lidhje fare me këta lloj kriminalësh. Gjaja nuk ka kap qifte fare me dorë, as ka shtira si që tuke ne nuk është strehur as i kriminal, edhe as një vrasës. Në qoftë se këtu i strehur një vrasë, atë na arrestoni gjithë se edhe ne kriminali jemi bashkëpunëtor. Pas ngjarjes së të premtes, banorët e Remasit janë të shokuar dhe shprehen se policia u soll me agresivitet pas një arsye. Me këta dy persona që demet janë në kërkim, keni lidhje nuk kemi fare fistore fare. Po me qatë goditën këtu? Me shkelma. Me shkelma. Me shkelma, me kërështa. Po, ajto. Pse nuk ven në Shkodër? Pse nuk ven Lushnjë, në qytet? Me bandat e Aldo Baras? Pse nuk përballen këta në mënyrë drejt për drejt me akmarrjen për drejtësi? Pse nuk përballen këta me vllajën e kryeministrit? Po me bandat e vllajt ministrit brendshëm, pse nuk përballen këta? Ata vinë te ju që jeni punëtor, që punoni, që jeni të pamundur, sepse janë të pafuqishëm, janë të tredhur për të përballur me bandat ata. Këta janë fiksa ajo shpreha që vinë të vrasin natën edhe të çajin edhe ditën. Një shpërtim tritoli është shënuar pak pas mesnate në qytetin e Pogradecit. Lënda plasëse është vendosur në oborrin e banesës së biznesmenit Bajram Fejzullari, pronar i një televizioni lokal, rreth orës 12:45 minuta. Policia bën të ditur se nga shpërtimi në lagjen numër 1 i një sasie të vogël tritoli nuk ka shkaktuar as dëme në njerëz dhe as dëme materiale. Po punohet sa kaq për zbardhjen e rrethanave të ngjarjes, identifikimin dhe kapjen e autorëve. Ndërkohë biznesmeni 60 vjeçar mësohet të ketë deklaruar se nuk ka konflikte me njeri. Pas një aksioni të gjerë nga deti dhe ajri, policia italiane ka bllokuar një super skaf që ishte duke lundruar me 1.7 ton drogë dhe ka vënë në pranga 2 shqiptarët që ndodheshin në bordin e saj. Mediat italiane bën të ditur se droga vinte nga Shqipëria, por policia e shtetit saktëson se ajo ishte nisur në fakt nga brigjet kroate. 1.7 ton drogë e tipit marijuan u kap mëngjesin e të shtunës në brigjet italiane të Vjestës në një super skaf në bordin e të cilit ishin 2 shqiptar. Mediat italiane raportuan se gomonja e mbushur me marijuan ishte nisur nga brigjet e Shqipërisë, gjë që u përgënjeshtrua nga policia shqiptare. Me të mbërritur në ujërat e Vjeste, autoritetet e Guardia di Finanza nisën operacionin nga deti dhe nga ajri duke bllokuar gomonen dhe duke arrestuar 2 shqiptar. Ndërkohë sipas policisë së shtetit për gomonen ka sinjalizuar fillimisht policia kroate e cila kishte të dhëna se mjeti ishte nisur nga ujërat kroate. Policia bën gjithashtu me dije se qendra kroate e kombëtare e koordinimit njoftoi të premten rreth orës 22:30 autoritetet italiane për një mjet të dyshim që kishte dalë nga ujërat kroate. Gomonja u pikas nga Guardia di Finanza në zonën e Vjestës. Në bordin e saj ishin 2 shtetas shqiptar, AL 38 vjeç dhe AA 36 vjeç, si dhe rreth 1700 kg kanabis që u sekuestrua. Policia e shtetit thot se po vijon shkëmbimin e informacionit me agjensitë partnere për të hetuar mbi lidhjet e të ndaluarve si të përfshirë në këtë veprimtari kriminale. Zbulohet një bazë e grupit shqiptar të trafikut të drogës në Lyon të Francës, ku sekuestruan 104 kg kanabis dhe 984 gram heroinë e pastër. Lënda narkotike pranë së cilës ishte vendosur një flamur shqiptar u zbulua nga policia franceze në një apartament pas 4 muajsh hetimesh, ndërkohë që kishte dyshime se droga vinte nga Shqipëria. Ishte një azil kërkues i arrestuar më parë, i cili kishte çelsat e apartamentit duke e çuar policinë drejt zbulimit të kësaj baze. Pas informacionit, banesa u vunën mbi këqyrjen e vazhdueshme të policisë, ndërkohë që trafikantët vijonin ta përdornin për qëllime kriminale.
Gjatë ndërhyrjes, policia arrestoi një shqiptar i cili kishte rolin e mbikëqyrësit, por ai nuk dha asnjë informacion për bashkëpunëtorët dhe sponsorët e tij. Shqiptari, identiteti i të cilit nuk bëhet i ditur, pritet të dalë para gjykatës për masën e sigurisë. Nëse do dilte në treg, droga e sekuestruar do të kapte vlerën e 1 milion eurove. I ka shpëtuar atentatit të tret bërë ndaj tij Arlind Lulushi nga Vlora, është qelluar me armë në orët e para të mëngjesit të së premtes në ambientet e jashtme të një lokal diskoje në lagjen nr. 1 në Sarand, ku punonte si bodyguard. Por ngjarja është mbajtur e fshet si nga ana e tij ashtu edhe kolegut bodyguardit Joan Buli, i cili është arrestuar nga policia për moskallëzim të krimit. Sa kaq blut kanë shpallur në kërkim autorin e dyshuar, 31 vjeçarin me inicialet DM, i cili rreth orës 2:32 ka qelluar me armë në drejtim të Arlind Lulushit dhe duke përfituar nga errësira është larguar menjëherë me një automjet nga vendi i ngjarjes. Policia thot se i plagosuri ndodhet jashtë rrezikut për jetën në spitalin e traumës, ndërsa deklaron se ngjarja ka ndodhur për motive të dobta. Në dhjetor të vitit 2016, Arlind Lulushi i shpëtoi atentatit pas një lëndim, ndërkohë që në shkurt të 2017-s ai u plagos në këmbë. Emri i tij lidhet edhe me një ngjarje të rëndë të vitit 2015 në Vlorë, ku dy të rinj, një djalë dhe një vajzë, u vranë me armë nga Ervis Lulushi. Në atë kohë policia shoqëroi Arlind Lulushin, i cili u akuzua si bashkëpunëtor i kushëririt, por u lirua për mungesë provash. Vëllai u vra përpara syve në Itali në gusht të këtij viti. Zef Picaku tregon se viktoriani shpëtoi nga dhuna e ish të dashurit një vajzë italiane, por gjeti vdekjen nga pistoleta e agresorit. Zefi kërkon dënimin maksimal për italianin që po mundohet t'i shpëtojë drejtësisë. Vllai im ka vdekur si hero atje. E tillë është historia e Viktorian Picakut, 24 vjeçarit shqiptar që humbi jetën tragjikisht në Itali, vetëm se shpëtoi nga duart e dhunuesit një vajzë italiane. Ishte 30 korrik i këtij viti kur i riu ndërhyri për të ndihmuar një vajzë që po dhunohej nga ishi dashuri i saj italian, Domenico Manci, në mes të sheshit Abazia në Corrado të Italisë, pa menduar kur se pikërisht në këtë çast kishte firmosur vdekjen e tij. Tu mërët si i femën, edhe plus minorene. Pak mos i hume ajo e drejtë që ka bë. Ishin 2-3 goca ato dhe vllai. Jo tha vllai tha s'po më ngasmo, tha po erdhi ky tha duke më gjujt mua, tha dhe i tha vllai tha se srifën gocat kështu e se u gjinaf i gjujt edhe vllai tha aty kërsiti tha sherri që u zon. Zef Picaku, i vetmi dëshmitar i ngjarjes së rënd, tregon për herë të parë për News24 se ajo që ndodhi ishte krim nga dora e një gjakftoti, ndërsa në Itali është duke u zhvilluar gjyqi ndaj 2 autorëve, të cilët kërkojnë të lehtësojnë barrën ligjore duke thënë se donin vetëm t'i tremnin vëllezërit. Që një diçka e para mendume, se ata kanë një 3 ditë duke studiu se si me ardhë me bo. Ata në ato thonë, jo, kena dash me trem. Ai përdeshta ka dash me trem, si gjute 3-4 herë më pluma, vllajtim. Do të mi gjytë këko, kam mu siguru që ka vdek. Në atë moment shkova unë edhe i kapa pistoletën, kapa dorën për mi marrë pistoletën. Më ka gjytë edhe mu 2 herë, mbi 50 cm largësi. Aq ishte sa më ka gjytë. Shpirti vllajtim që më ka mbrojt. Por cila ishte arsyeja që i shtyu 2 vëllezërit shqiptar të marrin rrugën e vështirë të emigracionit? Mami për zonë është shumë smund, është me baterisë, s'mund punoj, babi është shumë keq me azëm, edhe për ato pa të hik hajt se mos bësha mirë mi marrë ose ani, mi vizitu, mi u bëna i gjo. Bashe dite që ka ndodhur vrasje, në mjes po folshim me vllajnë, si qatë bëjmë, si mund t'i bjem mamin e babin, paktin t'i vizitojmë këtu në Itali. Në boja vetëm apel si paktin në këto persona që e kanë bërë këtë punë, paktin mos dalin më nga burgut, të verifikohet se shteti i din se si ka ndodhur, se si ka qenë ngjarja, e di shteti e vërtetën. 26 vjeçari ruan me fanatizëm në telefonin e tij bisedën e fundit të vëllait të ndjer me motrën, ku teksa nisej për Itali, i lë amanet të kujdeset për nënën, e ruan si një kujtim të veçantë që sipas tij jetëson njeriu në rrallë që ishte vëllai i tij i vogël, një hero.
Fleshin informativ në News24, një klinik dentare është djegur gjatë natës në kryeqytet në Laprak, ndërkohë që mendohet që ngjarja të ketë qenë e qëllimshme. Për të mësuar më shumë detaje, ne do të lidhemi në këto momente me gazetaren ton Doriana Bezat. Doriana, përshëndetje. Përshëndetje Irida. Cilat janë informacionet më të fundit të ngjarjes? Grupi hetimor është ende në vendin e ngjarjes për të zbuluar se çfarë ka ndodhur një natë më parë në Laprak, ku një klinik dentare është përfshirë nga flakës duke shkaktuar dëme të konsiderueshme materiale. Grupi hetimor është në ngjarje si policia ashtu edhe forcat zjarfikse të cilët, ekspertë të zjarfikës të cilët do të nxjerrin shkakun e zjarrit. Momentalisht dyshohet se kemi të bëjmë me një zjarrvendje të qëllimshme, pasi në pjesa e jashtme e klinikës, pra xhami kryesor i derës është i thyer dhe në atë pjesë janë gjetur gjurmë gjaku, ka për policin dyshohet se autori ka thyer xhamin për të depërtuar në ambientet e brendshme të klinikës ku edhe do të vendosë zjarri dhe duhet jetë lënduar, pra shkosa në ngjarje ka shënjar gjaku. Megjithatë, priten hetime të thellohen për ta zbuluar nëse kemi të bëjmë vërtet me një zjarrvendje të qëllimshme apo është një zjarr aksidental. Nga informacionet që ka marrë nga policia, është shoqëruar një person i dyshuar, pritet që në komisariat të shoqërohet edhe stomatologu Besian Tusha, i cili do të pyetet në lidhje me konfliktet e mundshme që mund të ketë. Të falenderoj Doriana, këto ishin informacionet e para pra lidhur me këtë ngjarje të përcjella nga gazetarja jonë. Do të rikthehemi me të tjera zhvillime. Partia Demokratike kërkon shkarkimin nga detyrat të kryetarit të bashkisë të Pelen Turmet Peçi pas këngës për ish diktatorin komunist Enver Hoxha të shtunën në mbrëmje. Deputeti demokrat Tritan Shehu kërkon gjithashtu edhe nisjen e veprimeve ligjore nga ana e prokurorisë, pasi sipas tij kushtetuta përcakton qartë se vendimi për shkarkimin e një drejtuesi të pushtetit vendor merret nga Këshilli i Ministrave. Kjo këngë për diktatorin komunist Enver Hoxha mund t'i kushtoj shtrenjtë Turmet Peçit. Kryetari i bashkisë të Pelen ka kënduar së bashku me golikun e famshëm të Bëngjës, vargjet që i thonin lavde, ish udhëheqësit komunist. Videoa ka rënë në dorë të opozitës, e cila thotë se kënga është kënduar mbrëmjen e së shtunës në darkën zyrtare të shtruar nga Bashkia e Pelen me rastin e 75 vjetorit të çlirimit të saj. Demokratët kanë kërkuar të merren masa drastike, të cilat mund t'i lëkundin themelet e pozitave të tërmetit, kreu të Bashkisë të Pelen. Deputeti i djathtë i qarkut Gjirokastër Tritan Shehu i ka kërkuar kryeministrit Edi Rama të shkarkojë menjëherë nga detyra Peçin, e ndërkohë nisjen e veprimeve ligjore të prokurorisë për shkelje të ligjit. Një sfidë e vërtet kjo ndaj ligjit, demokracisë, një ofendim ky për proceset tona demokratike, një arrogancë e pakufi ndaj të përsekutuarve, ndaj gjithë këtij populli që e pagoi shumë shtrenjtë atë diktaturë të egër. Çdo të ndodhte në Gjermani apo Itali, sikur një kryetar bashkie i thurte lavde në një ceremoni zyrtare, Hitlerit apo Mussolinit. Kushtetuta përcakton qartë se shkarkimi një drejtuesi të pushtetit vendor është ekskluzivitet i kryeministrit. Organi i zgjedhur drejt për drejt i njësisë qeverisëse vendore mund të shpërndahet ose të shkarkohet nga Këshilli i Ministrave për shkelje të rënda të kushtetutës ose të ligjeve, thuhet në ligjin themeltar të shtetit, ndërkohë që në rast të një vendimi të tillë mund të bëhet ankimim në gjykatën kushtetuese dhe në këtë rast vendimi i Këshillit të Ministrave pezullohet. Pra jeni duke ndjekur pikërisht videon ku kryetari i bashkisë të Pelenës Turmet Peçi ka kënduar së bashku me golikun e famshëm të Bëngjës vargje që i thurin lavde ish udhëheqësit komunist Enver Hoxha, ngjarje pra që
ka bërë që Partia Demokratike të kërkojë dorëheqjen e Tërmet Peçet. Gjykata ndërkombëtare e arbitrazhit vendos përfundimisht në favor të qeverisë shqiptare pas padisë së bërë nga kompania e biznesmenit italian Francesco Becchetti për mospërmbushjen e kontratës së ndërtimit të hidrocentralit të Kalivaçit. Në vendimin e marrë që në 7 shtator arbitrazhi detyron kompaninë Hidrosrl t'i paguajnë në total Shqipërisë 7 milion euro. Gjykata ndërkombëtare e arbitrazhit me seli në Paris i jep të drejtë qeverisë shqiptare në përballjen me biznesmenin italian Francesco Becchetti. Kompania Hidrosrl e Begghetit detyroi t'i paguajë Shqipërisë një dëmshpërblim me vlerë 7 milion euro për hidrocentralin e Kalivaçit. Vendimi që disponon News24 mban datën 7 shtator dhe i jep fund konfliktit 4 vjeçar të zhvilluar në arbitrazh. Gjithçka nisi në 1998-ën, kur qeveria vendosi t'i jap kompanisë Hidrosrl koncesionin e hec 100 MW në Kalivaç, por vepra nuk u përfundua asnjëherë e për mospërmbushje në kohë të kontratës. Qeveria e prishi marrëveshjen me Hidrosrl. Becchetti u drejtua arbitrazhit në vitin 2014 duke paditur qeverinë shqiptare. Ai kërkoi një dëmshpërblim me vlerë 137 milion euro, duke pretenduar se qeveria për shkak të zgjidhjes së njëanshme të kontratës i kishte shkaktuar një dëm të madh financiar. Nga ana tjetër, ai akuzon shtetin shqiptar si përgjegjës për mos ndërtimin në kohë të veprës energjetike. Përballja që zgjati 4 vite përfundoi në favor të qeverisë shqiptare, e cila pritet të marrë tashmë nga llogaritë e Begghetit shumën prej 7 milion eurosh. Gjykata e Tiranës i jep edhe 3 muaj kohë prokurorisë për hetimin e çështjes së privatizimit të OSSH-s nga ÇEZ. Shkak është bërë mungesa e mbërritjes së letër porosisë dërguar në Kosovë për dëshminë e Noel Kalajt, i akuzuar se luajti rolin e sekserit në këtë çështje. Për të dytën herë, Gjykata e Tiranës i jep edhe 3 muaj kohë prokurorisë për hetimin e çështjes së privatizimit në 2009 të OSSH-s tek çekët e ÇEZ. Zgjatja e afatit është miratuar nga gjykatësi Lazar Sallaku, pas kërkesës nga organi akuzës i cili mbetet në pritje të dëshmisë së Noel Kalajt, i konsideruar si njeriu kyç dhe që ka dieni për rrethanat e çështjes. Por pavarësisht se letërporosia drejt Kosovës për pyetjen e biznesmenit ka 6 muaj që ka marrë rrugë, ende autoritetet shqiptare nuk kanë informacion nëse ai ka dhënë shpjegime për llogaritë të çështjes. Socialistët e akuzojnë Kalajn se ka luajtur rolin e sekserit në procesin e privatizimit, nga i cili sipas tyre shtetit i është shkaktuar një dëm mbi 400 milion dollar. Nëse përgjigjja e letërporosis nuk mbërrin brenda fundit të tetorit 2018, prokurorët janë të detyruar të kërkojnë sërish shtyrie të afatit. Në të kundërt duhet të konkludojnë për dosjen me të dhënat e administruara deri më tani. Gjasat janë që hetimet të zvarriten jashtë çdo afati, nisur kjo nga fakti se shumë dosje të nxehta kanë mbetur peng i letërporosisë. Hetimet ndaj ish-ministrit të Brendshëm Sajmir Tahiri mbeten të hapura për shkak se priten përgjigjet e 2 letërporosive, njëra prej të cilave nga Mali i Zi. Më herët krimet e rënda pezulluan dosjen për Arbër Çekaj, pas dyshimeve se tentoi të trafikonte 93 kg kokainë nga Ekuadori. Autoritetet e vendit të Amerikës Latine nuk ju përgjigjën asnjëherë drejtësisë shqiptare. Zhvillohet sot në 76 vjetorin e konferencës së Pezës, ceremonia zyrtare e nderimit të dëshmorëve në Pezë, por ndërkohë nuk kanë munguar ashtu si çdo vit edhe iftarët e Enver Hoxhës dhe të komunizmit, të cilët ju po i ndiqni në këto momente me pamje dhe video. Partia Komuniste! Partia Komuniste! Enver Hoxha! Enver Hoxha! Kjo nuk është e para herë të nderuar teleshikues se në aktivitetet të tilla shfaqen edhe iftarët e diktatorit dhe jo vetëm në Pezë, por edhe në qytete të tjera. Partia Komuniste! Partia Komuniste! Enver Hoxha! Enver Hoxha!
Shfaqja e të tilla ngjarjeve në përkraje të diktatorit Hoxha është shoqëruar shpesh me debate të ndryshme politike. Ndërkohë, pra jeni duke ndjekur pamje nga idhtarët e diktatorit në rastin e 76 vjetorit të konferencës së Pezës. Pra është një përkujtim i një ngjarje mjaft të rëndësishme që shënoi bashkimin e shqiptarëve kundër pushtuesve nazifashist. Rikthehemi bashkë me lajmet. U krye dje fluturimi i parë i avionit të linjës Air Albania. 80 studentë ekselentë u përzgjodhen për të qenë udhëtarët e parë drejt Stambollit me avionin që mban emrin Lazgushi dhe Rama ju uroi atyre udhëtim të mbar. Partia Demokratike nga ana e saj deklaroi se Air Albania nuk ekziston si kompani e licencuar për fluturime. Nisi fluturimi në avioni i parë i Air Albania, që mban emrin e poetit ton të dashur Lazgush Poradeci. 80 studentë ekselent u përzgjodhen për të udhëtuar drejt Stambollit me kompaninë e parë ajrore shqiptare, ku aksioner është edhe shteti shqiptar. Gjatë ceremonisë në Rinas përpara ngritjes së avionit nga toka, kryeministri Rama tha se 80 studentët ekselent janë këmba e mbar për të nisur historinë e fluturimeve të kompanisë së parë ajrore shqiptare. Është një fluturim simbolik gjatë gjithë muajit. Do jenë disa të tillë, na shkoj mendja tek ju, sepse jeni fytyra e ndritur e gjeneratës tjetër dhe meritoni që të keni të gjithë vëmendjen dhe të gjithë respektin. Jam i bindur që jeni këmba më e mbar që mund të gjendej në këtë vend për kompaninë tonë të flamurit. Kryeministri u gjit në bordin e avionit dhe duke marrë në dorë mikrofonin e stewardëve, ju uroi pasagjerëve të parë rrugën e mbar. Silluni mirë atje. Janë marrë gjitha masat që të keni një ditë shumë bukur, edhe mirë se të ktheheni që të gjithë për vitin e ri shkollor. Rrugë mbar. Fluturimet e para të Air Albania do të jenë drejt Stambollit dhe pasi testimet të rezultojnë të suksesshme, fluturimet do të drejtohen edhe në qytetet kryesore europiane, si Roma, Londra apo Milano, dhe vitin tjetër edhe në New York. Sipas qeverisë, krijimi i kompanisë Air Albania do të ofrojë më shumë mundësi për fluturime low cost nga Shqipëria dhe do të rrisë konkurrueshmërinë. Avionët me stemën e flamurit shqiptar do të mbajnë emrat e poetëve tanë të shquar, Lazgushi, Migjeni dhe Noli. Partia Demokratike deklaron se Rama është duke mashtruar. Sipas PD-s, Air Albania nuk ekziston si kompani e licencuar për fluturime. Deputeti Endri Hasa poston këtë foto të tabelës së nisjeve të avionëve dhe shkruan se nga Rinasi u nis avioni TK 6888 i Turkish Airlines. Deputeti Hasa shkruan se Rama jep show që të harrohet vettingu, por vettingu sipas tij do të fluturojë Ramën nga zyra. Partia Demokratike akuzon kryeministrin dhe ministrin e brendshëm se refuzojnë vettingun e politikanëve nga frika e zbulimit të lidhjeve me krimin e organizuar. Deputeti Enkelida Libej denoncoi favorizimin që sipas tij qeveria Rama i ka bërë kompanisë të lojrave të fatit, pas të cilës qëndron vëllai i ministrit të brendshëm Agron Xhafaj. Reagoi menjëherë drejtori i komunikimit në kryeministri Endri Fuga. Për të dytën ditë radhasi, demokratët publikuan fakte që sipas tyre dëshmojnë se pas kompanive të lojrave të fatit, fshihet emri i vëllait të ministrit të brendshëm Fatmir Xhafa. Shqiptarët duhet ta dinë se disa nga pikat më të njohura të basteve që u zhvasin parat shqiptarëve me vesin më shkatrues për familje shqiptare janë Ekobet, Baste Live, Euro Live, Basti Shqiptar. Të gjitha këto të zotruara nga kompania prapas cilës qëndron vllai i Fatmir Xhafës, Agron Xhafa. Përmes një grafiku, Enkelida Libej sqaroi se si kompania e Agron Xhafaj ka rritur fitimet në mënyrë të ndjeshme për gjatë 4 viteve në pushtet të socialistëve. Nga një kompani bastesh, me të ardhura jo domethënëse për një biznes të tillë, kompania e Agron Xhafajt ka nisur rritjen galopante ditët e para të ardhjes në pushtetet e Ramës. Nga $1 milion në vitin 2014, të ardhurat e kompanisë së basteve të vllait të ministrit brendshëm, janë 10 fishuar në 4 vite.
duke shkuar në plot 10 milion dollar në vitin 2017. Demokratët janë të bindur se pasuria marramëndëse që krimi ndan me pushtetin janë arsyeja sepse Edi Rama dhe Fatmir Gjafa refuzojnë vetingun e politikanëve. Drejtori i komunikimit në kryeministri Endri Fuga reagoi menjëherë pas akuzave të Partisë Demokratike duke i cilësuar të pabazë baltosjen që sipas tij prej 2 ditësh opozita po bën në adresë të Ramës dhe Gjafës. Fuga në reagimin e tij mohon që familjarë të kryeministrit apo ministrit të brendshëm të kenë lidhje me kompani të bastave apo të atyre që bëjnë monitorimin e bastave online, ndërsa shton se kompanitë për të cilat opozita baltos qeverinë kanë rinovuar licencat e tyre ose kanë marrë licenca të reja gjatë viteve kur në qeveri ishte Sali Berisha dhe Lulzim Basha. Kryeministria gjithashtu jep lajmin se më 31 dhjetor të këtij viti të sankcionuar në ligj si afati i fundit nuk do të ketë më asnjë kompani lojrash fati brenda territorit të qyteteve, ndërsa fton mediat të nisin verifikimet se cila palë po gënjen, qeveria apo opozita. Në një takim me lidershipin shqiptar në Maqedoni, Basha ju ka bërë thirrje shqiptarëve në Maqedoni të dalin dhe të votojnë masivisht në datën 30 shtator, pasi sipas kryedemokratit, kjo votë është kyçe për integrimin e Maqedonisë në NATO dhe Bashkimin Evropian. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka takuar faktorin shqiptar në Maqedoni në lidhje me referendumin që do të zhvillohet më 30 shtator, ku pritet të votohet për emrin e ri të Maqedonisë. Basha ju ka bërë thirrje shqiptarëve në Maqedoni të dalin dhe të votojnë masivisht më 30 shtator, pasi sipas kryedemokratit kjo votë është kyçe për integrimin e Maqedonisë në NATO dhe BE. Partia Demokratike ka një porosi apo një këshill apo një mesazh për gjithë qytetarët e Maqedonisë, e në veçanti për bashkëkombësit tanë shqiptar, të dalin masivisht, të marrin pjesë masivisht të gjithë në referendumin e 30 shtatorit dhe të hedhin votën e tyre për Republikën e Maqedonisë në NATO, për Maqedoninë në NATO dhe për të ardhmen e sigurt euroatlantike dhe europiane të Maqedonisë dhe të mbar rajonet. Kreu i BDI-s Ali Ahmeti e vlerësoi këtë përkrahje të kreut të Partisë Demokratike Shqiptare Lulzim Basha dhe tha se në referendumin e 30 shtatorit nuk vendoset vetëm për Maqedoninë, por edhe për një rajon më të sigurt. Zoti Lulzim Basha në dha përkrahjen e fortë që ne të vazhdojmë me përkushtim që vendi ynë të jetë antar i plot në NATO, të jetë antar i plot në Bashkimin Evropian dhe më 30 shtator vendoset jo vetëm për një Maqedoni stabile, por edhe për një rajon shumë më të sigurt. Qytetarët maqedonas pritet të drejtojnë kutive të votimit më 30 shtator, ku do të jepet verdikti final për një vot pro ose kundra emrit të ri me Greqinë. Antarët e Këshillit Bashkiak të Elbasanit janë bërë bashkë pa dallime politike në një protest kundër ndotjes nga rafineria e naftës. Kreu i Këshillit Bashkiak, si dhe përfaqësues nga Partia Socialiste dhe Partia Demokratike, apelojnë që të merren masa urgjente për këtë kompani, e cila nuk zbaton rregulla teknike. Ndotja e shkaktuar në Elbasan nga rafineria e naftës ka bërë bashkë antarët e Këshillit Bashkiak të këtij qyteti, të cilët kanë protestuar në hyrjen kryesore të kësaj rafinerie. Kryetari i Këshillit Bashkiak, njëkohësisht edhe përfaqësuesi i LSI Altin Idrizi, u shpreh se kjo është përpjekja e parë për të ndalur katastrofën mjedisore në Elbasan. Idrizi kërkoi respektimin e ligjit dhe vendosjen në punë të filtrave. Këshilli Bashkiak i Elbasanit nuk do të ndaloj vetëm me këtë protest, por do të vazhdoj shkallë, derisa këto operator, këto ndotës të ambientit që po na marrin frymën, po na marrin dhe jetët në Elbasan, të reagojnë, të zbatojnë kriteret ligjore, të vendosin filtrat, bën një kujdes më të madh për ambientin, sepse ato kanë ardhur këtu, ndërsa ne jetojmë çdo ditë. Si përfaqësuesi i grupimit të majtëve, Bukurosh Stafa i bëri apel operatorëve industrial të mos bëjnë kompromis me jetën e qytetarëve, duke kërkuar të merren masa urgjente nga rafineria. Dhe unë flas në emër të grupit socialist për të kërkuar këtyre industrialistëve, jo vetëm këtyre të fabrikës këtu, por edhe të uzinave të Ferrokome dhe uzinave të tjera, që ne duam qytetin të pastër. Kërkojmë me forcë
që të merren masa urgjente, veçanërisht nga kjo fabrikë që shikoni këtu, për ndotjen e arit dhe ndotjen e ujit. Bledi Himçi, përfaqësuesi i Partisë Demokratike në Këshillin Bashkiak, vuri theksin të numri i lartë i personave të prekur nga sëmundjet tumorale në Elbasan. Himçi u shpreh për Ministrinë e Mjedisit dhe masat minimale të marra prej saj. Qyteti i Elbasanit mbahet si numri 1 i sëmundjeve kancerogjene, pikërisht për shkak të tyre operatorëve ndotës, të cilët operojnë në qytetin e Elbasanit jashtë çdo lloj kushti teknik. Ministria e Mjedisit ende nuk ka marrë një hap shtrëngues ndaj këtyre operatorëve, keqardhje për ministrin, keqardhje gjithashtu edhe për të gjithë drejtorinë e mjedisit në varësi për Bashkinë e Elbasanit. Bashkia e Elbasanit prej disa muajsh ka bërë kallëzim penal ndaj rafinerisë së naftës si një nga ndotësi kryesor të ujrave nëntoksor me mbetje toksike. Pavarësisht këtyre ndërhyrjeve, situata në Elbasan vijon të jetë e njëjtë dhe qytetarët të thithin ajrin e ndotur. Për prodhimin e biskotave në vendin tonë nevojiten vetëm 3.000 ton miell në vit me protein 9.5%, por vitin e kaluar janë importuar në Shqipëri 149.000 ton mielli të tillë nga Serbia dhe Kosova. Sipas shoqatës së përpunimit të dritrave, ky miell është përdorur për prodhimin e bukës, ndërkohë mjekët theksojnë se konsumimi i bukës me proteina të ulta shkakton rënje imuniteti, infeksione dhe anemi. Rreth 146.000 ton mielli importuar nga Serbia e Kosova me proteinë të ulët prej 9.5% është përdorur për prodhimin e bukës në vendin tonë. Ndërkohë standardi shqiptar për bukën duhet të jetë minimumi 11% proteinë. Shifrat alarmante zbardhen nga Murat Klobocishta, antar i shoqatës së përpunimit të dritrave në Shqipëri. Sipas tij, në 2017 është importuar plot 149.000 ton miell, i destinuar për industrinë e biskoterisë, në një kohë që nevojat për këtë të fundit janë vetëm rreth 3.000 ton në vit. Po shohim statistikat e drejtorisë përgjithshme dogane, nga Serbia dhe Kosova në importuar vjet 149.000 ton. Nëse do flasim për biskoteri, biskoteria nuk ka nevojë më shumë se 2.500-3.000 ton miell. Do thotë që gjithë sasia tjetër ka shkuar për prodhim buke dhe ai miell për prodhim buke, që është me proteinë 9.5%, nuk është i përshtatshëm. Duhet të përcaktohet dhe të ndiqet ku shkojë, do shkojë për prodhim biskoterie dhe të ndiqet shkon për prodhim biskoterie apo nuk shkon. Sepse gjithë loja këtu bëhet. Nëse një person konsumon bukë që përmban më pak proteina se 11%, do të shfaqen jo pak problematika në organizmin e tij. Profesor Enver Roshi, ish drejtori i SHP-s dhe pedagog në Fakultetin e Shëndetit Publik, shprehet se konsumimi i bukës me proteina të ulta shkakton rënjen e imunitetit të njeriut. Si pasojë, trupi është më i predispozuar për të prekur nga infeksionet, e veçanërisht ato të rrugëve respiratore. Sipas mjekut, personat që konsumojnë më pak proteina se ç'duhet, mund të shfaqin edhe probleme me anemin. Barrierat kryesore janë ulja e rezistencës edhe shfaqja e infeksioneve respiratore apo infeksioneve të tjera të lidhura me proteinat. Fillon nga anemia, shfaqet dukshëm këtë. Dhe mungesa e marrjes proteinave është fenomen i vendeve të varfëra, ku bazë kanë vetëm bukën. Roli i proteinave në organizmin e njerit është jetik. Pa proteina nuk ka jetë. Tani le të shohim se cili është mendimi i qytetarëve mbi cilësinë e bukës që konsumojnë. Ka shumë përzierje. Nuk ka proteinat mielli që vjen dhe që i pam të gjitha dhe ka mashtrimin e pronarëve të furrave të bukës. Për bukën s'ka më keq me. Bukën se s'bajash me ngjyra. Asnjë gjë s'është e sigurt tuk e neve. Duke filluar që nga politika gjitha, se kjo i ka grumbulluar gjithë të pasiguri. Kanceroze. A i hudhin boja, qari hudhin nuk e di. Pik lezeti nuk ka, pik shije nuk ka.